Një shpërthim i fuqishëm u dëgjua mbrëmjen e së ajdës në veri. Në rrugën Tirana, persona të panjohur deri më tani për organet e rendit hodhën një granatë ushtarake. Kriminalet nuk janë arrestuar akoma, mirë po urdhërdhënësi i tyre është i njohur tani më. Kështu të paktën ka treguar ministri punëve të mbrojtshme Xhelal Sveçla, i cili e bën fajtor presidentin serb Aleksandar Vučić. Inspirimi, mbështetja dhe urdhri për këtë akt kriminal ka ardhur nga ish ministri i propagandës në kohën e Miloševićit, Aleksandar Vučić. Serbia ka kryer gjenocid në Kosovë. Serbia me në krye Vučićin. Jo vetëm që nuk e pranon këtë fakt, por glorifikon kriminalet të luftës. Dëshmia e qëndrimit të saj të pandryshuar është vetë planifikimi i aktit të hedhjes e granatës. Edhe motivi është ndryshuar nga ministri Sveçla, ku thotë se ky akt kriminal u bë si shenjë revolte për tre të arrestuarit për krime lufte. Kushdo që ka bërë këtë akt, ambasadori amerikan në Kosovë Jeff Hovener tha të pramtë se duhet të dalë para drejtësisë, teksa ka dënuar dhe aktin e tërsi. Zëdhënës i saj Peter Stanu ka thënë se janë të shqetësuar për vazhdimin e situatës ku nuk ka një depashkallëzim të tensioneve. Ish pjesëtarët e Ministrisë punëve të mbrojtshme të Serbisë Zoran Kostić, Dragan Milović i njohur me Novkën Musa dhe Ilija Lezović janë tre serbët arrestuar të mërkuar nga policia Kosovës në ndyshimet për krime lufte. I dyshuari Zoran Kostić ka qenë komandant i grupit paramilitar dhe i njëti ka udhëhequr masakrën në familjen Ujkani. Ndërsa i dyshuari Lezović në shkurt të vitit 1999 në fshatin Akovc i armatosur me snajper duke lëvizur me vetur ka shtënë drejtim të viktimës së PKF. Duke goditur atë në këmbën e majt. Krimet e tyre gjatë kohës së luftës në Kosovë ishte të ballshme për çka gjykata në bazë të provave dhe dëshmive që janë ofruar u ka caktuar nga 30 ditë para burgim.